Helmimet e punonjësve të fasonerive po kthehen në fenomen durrës, duke rikthyer në qendër të vëmendjes problematikat që shpeshherë kanë denoncuar të punësuarit në këtë sektor. 13 punonjësit të një robaqepsie kanë përfunduar sot në urgjecën e Spitalit Rajonal të Durrësit. Ata janë paraqitur me simptoma helmimi pasi një prej kondicionerëve të kompanisë ku ato ishin të punësuara ka pasur rrjedhje. Gratë, një nga të cilat ishte 7 zënë, morën ndihmën e parë në urgjencën e Durrësit, ku siç tregon këto pamje, disa u detyruan të qëndrojnë nga 2 në krevat për shkak të mungesës së vendeve. Ato ishin duke punuar në një prej kapanoneve të robaqepsisë në kohën kur thanë se nisën të ndjehen shqetësime. 13 u dërguan në spital, ndërsa 4 autoambulanca shkuan menjëherë pranë biznesit. Pas menaxhimit të emergjencës, drejtori i Spitalit të Durrësit tha se punonjësit nuk paraqesin rrezik për jetën. Më shumë i ka kap paniku, kanë marrë mendsh, kanë dhe nauze, pra që i vjen për të vjell. Në këtë situatë tani nuk janë gjendje kritike. Grave do të merren kampion gjaku për të zbuluar lëndën që dyshohet se intoksikoi, edhe pse sipas të dhënave të para të policisë konfirmohet se shkaku u bë rrjedhja e gazit nga sistemi i kondicionimit. Helmimet në fasoneri nuk janë raste të izoluara në Durrës. Në 3 muaj shënohen 3 ngjarje me një total prej 70 punonjësh që kanë përfunduar në spital, por me gjithë deklaratat pas ngjarjeve nga institucionet, duket se kushtet nuk kanë shënuar përmirësim.